Një moment gjatë përfundimit ndeshës ku Aleksi është përplasur me lojtarin e Partizanit Murataj dhe shka ka qenë një flamur. Nuk e di nëse mund të sqaroj për çfarë është bërë fjalë. Se kuptova këtë arsye pse Murataj erdhi aty, po s'kishte debat, thjesht pse vendos flamurin. Flamuri ishte në shemb minjoje për të ngushëlluar që ky qytet është bardhë blu dhe për të arsye vendosa ta çojmë me fushës. Kjo është arsye vërtet, po një lloj provokimi në një moment tjetër. Provokimi mund të qenë si duan, thjesht ajo ishte për të treguar që ky qytet është bardhë blu dhe do vazhdojë të jetë bardhë blu. Pavarësisht që Partizani moment vend parë, nuk e di si mund të jetë vend parë me këtë lloj mënyre të luajtur, por çfarë mendimi ke për lojën e Partizanit, se the që bëri abi që janë në vendin e parë me këtë lojë. Si e ke parë dhe çfarë pe sot? Patjetër, sepse në futboll ka dhe fat. Dhe për tërë vjet Partizani këtë jetë parë ka pas dhe fat. Duke nisur që nga ndeshjet e para. Nisë si më mirë fati të vi vonë se kur. Dhe shpresojmë ta kemi fatin si sot dhe me 10 lojtar duke treguar personalitet.